Jemi rikthyer në studio në këtë pjesë të fundit e emisionit, siç anoncova më parë, do të kem në një intervistë deputeten e Partisë Demokratike, zonjën Flutura Açka. Mirëmbrëma zonja Açka. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën e lë. Në Now, kënaqësi. Po them edhe në konfidencë, se unë zakonisht i respektoj them zonja. Kënaqësi që ju kam këtu. Faleminderit. Tani unë dhe për efekt kohë nuk dua të transmetoj materiale apo të rishfaqe edhe një herë ato pamjet e asaj mbledhjes kryesisë me tension. Shpenzove mbi 20 minuta mbrëm, sa do ju kam ndjekur mbrëm. Po, jo, nuk ishte se di, po them kota tani këtë po e them si batut, merre si batut. Midis te e mis jush edhe me, edhe mua, unë jam më e pavarur se sa ju. Kështu që duke parë në këtë këndë, jo si deputete, kam përshtypjen se ishte e gjatë, edhe sepse fund fundit çfarë ndodhi? A mund të analizojmë çfarë ndodhi? Po, në fakt pati shumë reagim. A dha efekt? A dha efekt? Cili ishte efekti? Fund fundit, nëse një gjë dramatike, gjëja e parë që duhet të bësh, para se të shpërndash një lajm dhe video, mund të ketë edhe media e përfshirë në këtë gjë, nuk diskutohet, domethënë, po marrim më shumë po marrim qasjen e medias mbi ato çfarë ndodhi. Para se të shkosh, nëse është një gjë që ka nevojë njerëzit të gjykohen, duhet i çosh për, po them ti, duhet bësh një padia, një gjën, të kësa natyre, para se ta bësh të gjën, qëse është aq e rëndë. Jo, me gjitha të... Jo, të cënosh një deputet, qo dhe me fjalë, nuk është normale. Ka një gjë që nuk shkon në këtë pikë. Kështu që ka një zbalancim midis asaj që është thithur nga publiku dhe asaj që mund të ketë ndodhur në vërtetë. Pse është zbalancim? Pse është zbalancim? Sepse këtu kemi të bëjmë me thyerje etike, me një lloj presioni që ju bë kolegëve tuaj deputet. E kuptoj, kush e thiu etikën? Se etikën ata personazhe që ishin jashtë. Janë personazhe që siç e kuptova, janë personazhe që nuk i njohim. Kush i solli këto personazhe? Hajtë ta gjejmë kush i njohim. Jo, janë njerëz që janë shfaqur krahas. Nëse janë personazhe të Partisë Demokratike, po patjetër kanë qenë drejtor me funksione gjatë kohës që Lulzim Basha ka qenë kryetar bashkie. Po mirë, ata individ që atëherë këto personazhe erdhën aty rastësisht, mbase kanë pasur një kanë një background, kanë një arsye. Ne duhet është kam përshtypjen se panorama është çik më e gjerë se sa thjesht për gjykuar njerëzit e irrituar. Mbase ka qenë një irritim që ka ardhur, është agravuar jo, me ditë. Jo, jam pak e surprizuar nuk është gjë e momentit. Jo, nuk është gjë e momentit. Megjithatë jam pak e surprizuar nga ky qëndrimi juaj, sepse jo, nuk jo, pse nga qëndrimi? Duhet ta denonconi këtë denigrim ndaj deputeteve. Unë jam distancuar, kam thënë publikisht. Edhe ndaj zonjës Tabaku, me sa kam dëgjuar edhe gjëra që nuk u than në emision, në fakt. Kishte pasur sulme verbale shumë të forta. Kush ku në deri te fëmijët kishin qenë jashtë brenda jo jashtë ja. Personat që ishin jashtë mbledhjes nga këta ish drejtorët e Lulzim Bashës janë përdorur fjalë shumë të shpjegoj unë kuptoj që unë po të kisha qenë në zonjën unë kuptoj qasin tuaj ndaj meje mirë jo unë do të jem shumë e kujdesshme në fjalët e mia unë po ju them një gjë brenda po them ka qenë një mbledhje maraton. Në përgjithësi mbledhjet tona në përgjithësi mbledhjet tona bën të gjata. Ishte një mbledhje konstruktive, por mbledhjet tona janë të gjata. Ela janë shumë të gjata, sepse janë mbledhje ku njerëzit flasin deri në fund, argumentojnë pa u fyer, pa u lënduar deri në fund. Fundi kjo është demokracia. Kjo është ajo çfarë po kërkojmë dhe mëtojmë të bëjmë. Do thotë që ka qenë 8 orë dhe nuk është fyer, nuk lënë në sinë do mbledhje. Po ishin konstruktive, çështja është tek jashtë. Atëherë, jashtë çfarë kanë qenë jashtë, mund të kenë qenë njerëz që mund të jenë të Partisë Demokratike dhe kanë qenë të shqetësuar. Të mos harroj se ndodhen gjëra njëra pas tjetrës. Unë nuk kam qenë dëshmitare jashtë dhe jam e prirur të besoj ato çfarë thon kolegët e mi. Dhe distancohem nga çdo fjalë, çdo fyrje, qoftë nuk e di nëse ka pasur dhunë, unë këtë gjë nuk e di, nuk kam raportime për dhunë. Ka pasur dhunë edhe ndaj gazetarëve zonja Aksa. Sigurisht, dhe në një fund nuk legjitimohet. Çdo gjë e kësaj natyre. Sjellja këtyre njerëzve ka shit gazetarëve në raport me kolegëve. Ju po përqasani mua sikur unë po e legjitimoj. Jo, jo. Është gabimi juaj. Jo, jo, nuk e kam ndaj jush, e kam në tërësi. Unë distancohem nga kjo gjë. Sepse mund të më ndodhte mua. E kisha mund të më ndodhte mua. Pse i dhash aq hapësirë? Mund të më ndodhte mua. Asaj që qytetarët nuk ishin parë jo, nga. Jo, kam përshtypjen në këtë moment që është Partia Demokratike, nuk ka nevojë për kaq amplifikim të së keqes, po e them të së keqes, sepse ne kemi nevojë sot të jemi bashkë, pasi një skizëm e re, se mund të jemi pa dashje, pa dashje, jo me një qëllim të caktuar aksh Flutura ose ky ose ky, po thjesht për shkak të situatës së pak të tensionuar, shumë të tensionuar, merreni si doni këtë që po them. Ne tani kemi nevojë për pak paqe, në mënyrë që të konkludojmë çfarë do të bëjmë me këtë parti xhanëm. Edhe ashtu copa si jemi. Cila është e mira? Cila është e mira në gjykimin tuaj? Në rast se bëjmë këtë gjë, nëse panoramën nga po them nga një rreth, po them kush hedhur guri, janë 3 radhë të hapura. Dhe ti ndërton një 30 radhë të hapura. Nuk e di kujt mundi shërbej kjo, neve nuk na shërben kjo gjë. Kush e sjell paqen? Nuk na shërben kjo gjë. Kështu që në të mes them,
ndoshta dhe media duhet ishte të treguar pak më e kujdesshme. Më mirë ti thrisnit kolegët tan, ti thonin gjërat siç janë. Si që janë konkretisht, e kam parë. Zoti Lefter Gështenja, ditën e djeshme, tha që nuk më ka ndodhur në 30 vite. Po, ti quash, po them, me qasje paramilitare, me sa e kuptove nga retorika Zotit Bardhi, deklarata e ti që kanë qenë qasje paramilitare, jo ashtu si që perceptoj media paramilitare, do thot ka një ndryshim të madh në këtë mes. Me qasje paramilitare, me doj se është në qikit e pura, sepse janë po ato njerës, në syrin tim, unë jam distante, kam qenë distante edhe në 8 janar, janë po ato njerëz. Pikërisht, pra, se janë po ato njerëz të 8 janarit, prandaj me të cilët është mbrojtur Partia Demokratike. Janë po ato njerëz me të cilët është blinduar Partia Demokratike. Janë po ato njerëz që kanë qenë pal në këtë gjë. S'mund të gdhin një ditë këta njerëz të kaq të egër. Do të thënë, shiko, duhet i marrim gjërat pikërisht, pra, ata që ata ata personazhe që kanë jashtë mbledhjes ishin po të njëjtat fytyra që kanë qenë. Prandaj po them, në 8 janar, në Partinë Demokratike. Por gjykuar ata, unë jam njeriu më i lartë për të gjykuar ata, se unë nuk kam njohje me ta kaq të vjetër, nuk kam bashkëpunuar me ta. Domethënë, unë mund të them në mënyrë drastike, ata janë njerëz të gabuar, po dua të di pse ndodhi e gjitha. Dhe unë them, absolutisht në mbledhjes ku rrini ju. Unë madje kam pyetur në mbledhje, mo çfarë duan këta njerëz? Sa kam pyetur disa herë, nëse e mbajnë mend kolegët e mi, kam pyetur, mo çfarë duan këta njerëz? Sepse shija njerëz që kaloshin tek pati ndoshta unë dola nga ora, po them nga ora 10, 12 e natës, dola mora një material që kisha lënë në zyrë në parlament, në kuvent, dhe pash po ishin pash gazetarë në distancë, nuk pash njerëz më të irrituar, nuk ndjeva ndonjë gjë të paktën unë rreth vetes time ndonjë friksion. Nuk e di çfarë ka ndodhur dhe si ka ndodhur, se kam qenë brenda gjithë kohën, por di që pash çfarë kam ato që kam parë, që keni parë dhe ju në media, kaq kam perceptuar unë. Por di të them që mund të jetë po them agravimi, momenti i fundit, malcimi, ja sa që ndodhi në fakt me ditë të tëra. Mirë, po është normale që... Por, vetëm kaq, është një lodhje e përgjithshme e demokratëve. Dhe kjo edhe mund t'japi dhe këto, po them, këto impulsit të kësaj natyre. Pikërisht, pra, është normale që mbas 8 janarit, kur kërkonim një lloj distancimi dhe reflektimi nga dhuna, të përfundoj PD-ja në një sherrnaj të tillë prapë. Po jo, ju i thoni shernaj, të thua shernaj është një gjë tjetër, njerëz sigur njerëz do vran, nuk ka qenë aty. Nuk ka qenë aty kufi. Kam përshtypjen vret edhe dhuna verbale zonja Açka. Absolutisht. Unë jam njeriu që kam mund të jem nga njerëzit të paktën që e kam pasur shumë pranë. Me vit me gati një vit e gjys kam qenë shumë ekspozuar edhe në mënyrën edhe më drastike. Verbale, nuk e them, në rast nuk ishte larg edhe dhuna fizike. Nuk e them si ankesë, nuk po e them si ankesë, por më është dashur ta pranoj që në këtë moment ta njerëz janë të frustruar të dy palët. Dhe po të fillosh edhe ti të përgjigjesh me të njëjtën gjë, atëherë ku do të shkojmë? Problemi është, a mundemi dot në këto kushte që jemi, me këto demokratë që janë të frustruar? A mundemi këto që janë politikanë me karrierë të mençur, diem që mund të gjejnë një ekuilibër, mund të transmetojnë paqe? A mund të bëjmë një gjë që të jenë palët të paqë, të kuptojnë që ai moment ndoshta ka qenë një moment tensioni i pandershëm, po e them, e distancojmë totalisht nga çdo gjë, se e mendoj veten, e fus veten në atë pozicion dhe e mendoj se sa e traumatizuar do të isha. Por nuk është e drejtë ajo që thoni ju, që me zonjën Tabaku është ushtruar dhunë verbale në komision. Jo në komision, jashtë komisionit. Jo, keq interpretim. Jashtë, thashë në mbledhje. Jo, në mbledhje, jo. Madje mund të themi që është rasti këtu. Bëhet fjalë për jashtë. Madje kemi qenë të kujdesshëm për të mos i thënë gjërat në emision, por gazetarët tanë i kanë raportuar ato që kanë dëgjuar dhe ishin vërtet fyerje shumë të rënda. Unë mund të them, shikoni, po që për fyerje mund të them edhe mua më ndodhi një moment i vogël, një incident i vogël. Por çështja është që unë arrit të kuptoj nga vjen. Dhe duke e kuptuar se nga vjen, përpiqem të jem më tolerante, ta pranoj. E pranoj, se kam pranuar, kam një vit e gjysmë që pranoj. Kështu që kam aq aftësi. Edhe kuptoj thelbin e gjërave, çfarë po ndodh. Kjo është ndjesi personale, pastaj është një lloj reflektimi personal. Mendoj dhe më kalova te kafja, ndjova një dy shprehje, domethënë. Megjithatë, mua nuk më gërgët fare kjo gjë. Për kë bëhet kjo betejë? Për çfarë bëhet kjo betejë? Për çfarë bëhet kjo betejë? Unë nuk e di, për çfarë bëhet kjo betejë. Nuk e di, them drejtë, nuk e kuptoj dot fare pse bëhet kjo betejë. Edhe pse duhet ishte rasti për betejë. Dëgjova sot një gazetare më drejtua, tha ka patur një skenar. Është gjëja më e turpshme, mendosh që ka patur një skenar. Cili është skenari? Unë nuk mund ta përfshij dot vetën time. Unë nuk mund ta përfshij dot vetën time në tillë skenar. S'kam si ta përfshij vetën time. Këtë riktimi bashkë. Dhe madje, zonjës gazetares, më mend tani, sa dhe kemi dhënë ndonjë intervistë tjetër, i kam thënë, unë jam e gatshme të jem transparente deri në fund me publikun, sepse jam deputete e Partisë Demokratike dhe mbaj përgjegjësi për çdo aktimin i vogël i madh politik. Dhe jam gati të jap tabulatet e mia
Nëse dikush insinuon që un kam pjesë, kam qenë pjesë e ndonjë skenari atë mbrëmje. Jo, kam shkuar, nuk është folur un, për brenda mbledhjes, sa që ti jemi të sinqert. Un kam qenë prezente në të gjitha gjërat. Njerëzit kanë folur 9 orë. Në një moment të caktuar nuk e kuptoj pse, po e them, duhet të gjej një fjalë të përshtatshme, pse u shtur mbledhja, nuk e kuptoj. Po përdor fjalën shtur, nuk po e përdor fjalën degeneroj ose kështu. Ishte momenti i votimit. Kishte disa propozime. 2-3 për të cilave ishin pothuajse e njëjta gjë, vetëm se ndryshonin, nga do ta zejm, do ta marrim ristrukturimin e partisë nga poshtë, nga larta nga lart poshtë, edhe çështja e fatit. Do thot, ne ishim vërtet duke arritur në një konsensus, siç kemi bërë gjithmonë, që kemi arritur në konsensus. Të mos jetë vetëm vota. Këta njerëz që nuk merren 20 vet, 30 vet, që nuk merren dot vesh, për një gjë si mund të merren vesh nëse të qeverisim këta njerëz. Kështu e kanë parë unë, kështu e shoh unë. Dhe është e mira që njerëzit të shkojnë në konsensus. Nëse nuk ka konsensus, prap duhet të respektosh në një farë mënyre ato që mund të jetë më e përgjithshme, e asaj dhe çfarë është më e mira. Unë kam shkuar në mbledhje për të transmetuar, po them, këshillën ose sugjerimin, merrni si doni, të kryesisë Elbasanit. Të shqetësuar demokratët Elbasanit më kanë kërkuar mua në disa koleg, disa si deputet e qarkut Elbasanit, ju lutem, ne duam fjalën tonë në meqense është kjo mbledhje kryesie. Dhe ne kemi 3 deputet në Elbasan, ne kemi qenë prezent në mbledhjen e kryesisë në Elbasan, 3 deputet që jemi të Elbasanit, dhe konkluzioni ka qenë, ne kam thënë konkluzioni, dhe ka është dhe publik konkluzioni i atyre dhe sugjerimi që ka pas kryesia e Elbasanit, dhe unë thjesht kam transmetuar sugjerimet e o çfarë kërkon baza në Elbasan. Kam pas detyrimin moral ta bëj këtë gjë dhe politik ta bëj këtë gjë. E kuptoj. Kjo ka qenë çësia ime vendim, dhe u mora i vendim qumë. Por kam thënë në mbledhje që un do të pranoj ato çfarë do të vendosim ne me konsensus bashkë. Ajo është kryesoria që ne të merremi vesh. Një moment caktuar, unë nuk e di çfarë ndodhi. Zoti Mbardhi e kuptoi që mund të ketë qenë një moment edhe i fyera, i lënduar me të drejtën e tij të plot, por nuk e kuptoi pse kolegët e tjerë u larguan. Këtë nuk e kuptova fare. S'kishin asnjë arsye. Do thot nuk e kuptoi. Unë nuk e kuptoi çfarë ndodhi, ç'është e vërteta. Nuk e kuptoi pse duhet të ndodhte. Edhe një mungesë, po them, po e marr në rifinitura shumë të dhimbshme. Një mungesa dhe përgjegjësie. Ne jemi deputet. Duhet të qëndronim brenda, pavarësisht të dhunës verbale që ata pretendojnë. Dhe me qenë se, jo, dhuna verbale ka ndodhur, mund të ketë ndodhur mbrapa, s'ka lidhje fare. Ajo çfarë ka ndodhur mbasi ka ndalë. Do të thotë, nuk ka lidhje me procesin e mbledhjes. Brenda, e kuptoj. Absolutisht nuk ka lidhje fare me këtë gjë brenda. Por me qenë se jam këtu tek mbledhja, më lejoni se më duhet ta cek, kam nevojë ta cek këtë gjë. Që ta shpjegoni. Unë kam, po, nga ajo mbledhje kam një ndjesi të mrekullueshme, po e them të mrekullueshme, të mirë për zonjën Tabaku që qëndroi me fisnikëri deri në fund dhe drejtoi atë mbledhje me shumë dinjitet deri në fund. Dhe kam rast i them demokratëve, kushdo që t'jenë ata. Mbledhja e fundit si nën kryetar. Jo, s'ka që mund të jesh mundi nën kryetar, po ajo është aset i Partisë Demokratike, kështu që nuk është mund të zgjidhet prapë pa kryetare, nën kryetare ne këtë gjë nuk e dim, kështu që nuk mund të themi e fundit për zonjën Tabaku, se ka karrierë të shkëlqyer, do ta ketë edhe më të shkëlqyer. Jo, e kisha si do të thëgjë ta dorëheqem, prandaj. Kështu që fisnikëria e asaj vajze, po e them vajzë, me dashuri po e them këtë gjë, ka qenë një gjë shembullore dhe kam përshtypjen jo vetëm unë, po disa kolegë që kanë qenë shpisa më madhe kolegëve edhe shprehen në mbledhje, janë e kanë vërtet e kanë admiruar atë fakt, më që atë akt. Gjë që ka ndodhur nuk ndodhi, do të ishte mirë të kishte ndodhur dhe me kolegët e tjerë dhe ne të kishim në një konsensus. Sidhja e Rida Tabaku thonë ju ishte fisnike. Ishte shumë fisnike. Po nga ana tjetër. Dhe prandaj po them, u them demokratëve që të bëjnë çështë mundur ta ruajnë. E kuptoj. Po, a është fisnike nga ana tjetër kjo që po bën Lulzim Basha rikthimi i tij? Pse rikthimi i tij? Lulzim Basha nuk mund të rikthehet nëse nuk duan këta. Nuk don demokratët, nëse nuk duan edhe këta. Dhe nëse nuk ja përgatisin këta kthimin me të këto forma, këta ja bëjnë shumë të lehtë Lulzim Basha. Ja bëjnë të lehtë. Është gabimi im. Mbasa është e keni fjalën për ata që larguan nga mbledhja. Është po, për mua, jo, në përgjithësi, Po ta marrësh të gjithën të tërën. Të mos e marr vetëm po them atë të vulës në mënyrë të shëmtuar që thuhet partinë e vulës. Po po e marr zyrtare, po e marr zyrtare. Po e marr të tërën. E merr të tërën. E tëra si proces, e tëra si ngjecje, si një granash që nuk po funksionon më, si një granash që pëlshon ndrysh të kecën, si një rangall e kemi thyer Partinë Demokratike në një rangall. Atëherë në këtë moment e kjo parti në këtë formë ja bën shumë të lehtë Lulzim Bashës të kthehet. Rikthimin, rikthimin. Po, sepse to janë këto kaq djem e vajzat të mençura të Partisë Demokratike, nuk gjejnë dot këto kaq forcë të kuptojnë këtë moment historik të Partisë Demokratike. Ja për nuk duan sepse janë selfish, pjesa më e madhe janë tyre janë selfish. Këta mendojnë çdo të bëhet me mua si deputet me 25-ën.
problemi... Figura si ju ama mund t'ja u bëjt të poshtiri rikëthimin në zimbash. Ky nuk është problemi i parë... Nëse mbajnë forta, problemi i parë i demokratëve është çdo të bëhet me partinë e tyre. Do të mbetet kështu copa si ç'është? Po, fjala është për bashkim. Duket sikur halli kryesor është bashkimi, nuk është një pako gjë. Nuk është një pako gjë bashkimi. Në këto kushte që është krijuar, me këtë mjedis të ndotur që kemi krijuar, me këtë balt e gur e popla që kemi hedhur njëri tjetrit. Pra, kërkon një, po them edhe një shqyrtim shpirtëror, një reflektim shpirtëror, kërkon të një amnisti morale njëri tjetrit, apo jo? Kërkon fund fundi secili prej tyre. Ti thot Zoti Berisha, Zoti Berisha, ti je njëri i nderuar, më i nderuar që ka kjo parti. A mund të të bëjmë ne gjithë bashkë me firmat tona? Ty një senator të përjetshëm të Partisë Demokratike, dhe ti jesh aty ku e meriton, te ky kulltuk i art ku e meriton, dhe kjo parti të hyjë në proces të thellë reformimi. Si mund të ketë nëse Zoti Berisha çfarë do të thoni me senator? Ja do të them. Nëse Zoti Berisha është këtu ku është, dhe kjo parti këtë dje me këta vajza mlidhen bashkë, a mund jetë lehtë për Lulzim Bashën të kthehet? Më fal. Më thoni ju, unë shoj konceptoj. Pra, këta dje me paaftësinë e tyre, me impotencën e tyre politike, më fal që po ta them. Po të fjalë, kuptoj. Këta ja kanë bërë të letë Lulzim Bashën nëse ai po mendon të kthehet, nëse ka një skenar që kthehet. Kudrat çka ka qenë si ju po e përsëris si ju, ai ta mbaroi një zë i fuqishëm, nuk ka bënë më vështirë. Atë natë për skenarin e asnjë burri, se nuk guxon kush burr mund të vënë në rresht. Kam qenë në emër të atyre demokratë me cilët kanë bërë betejat. Nuk i kam njohur, i kam njohur në betejë dhe këtë një vit i gjys, edhe kur kanë qenë të marginalizuar, kanë qenë të fyer, të marginalizuar nga pjesa tjetër që ka menduar se shpjesa e Luanit dhe fynte atë që mund t'i duket si maca e vogël, që është gjë e padrejtë, që as e padrejtë që është bërë aty demokratëve, dhe unë në emër të tyre kam marrë të them fjalën e tyre. Ata nuk durojnë më. Ata nuk durojnë më. Ata duan një njerëz t'i drejtoj. S'ka rëndësi ky kush është. Ë? Nuk ka rëndësi. Mund të jetë zonja Tabaku, mund të jetë Zoti Bardhi, mund të jetë Zoti Duan edhe Lulzim Bashën ata. Mund të duan edhe Lulzim Bashën, është e drejtë e tyre. Unë nuk hyj aty. Nuk është ky skenari im. Skenari im është, unë kam qenë atë ditë për procesin. Nëse unë jo pashtë edhe në media, kam parë dhe i bëj vrejtje medjes, e bëj edhe si kryetare e komisionit parlamentar, jo, të medjes, është e pandershme të thuash, të nxjerrësh aty emrin e Futuraçkës dhe thuash votoj pro Bashës. Është e pandershme. Sepse kjo është lista që na ka ardhur. Jo, të lutem, kush e solli listën? Nga gazetarët. Jo, Futuraça ka bërë. Futuraça është në listë pro hapjes së procesit. Jo pro për Lulzim Bashën. Jo, jo, mënyra si për Lulzim Bashën. Kështu është, kështu është, kështu është interpretuar. Okej. Kështu, jo, jo, është publikuar. Është publikuar në ekranin tuaj, është publikuar kështu. Kjo është e pandershme. Kjo është krejt e pandershme. Është momenti atëherë që ju mund ta sqaroni. A do vajza që janë demokrat aty atë natë kanë qenë për hapjen e procesit. Dhe Lulzim Basha, Lulzim Basha nuk ka qenë refren i asaj nate. Kush e ka pas në mendje? Dhe kush e ka pas në retorikën e tyre e kanë për veten e tyre. Lulzim Basha nuk ka qenë biseda asaj mbrëmje. Unë jam, unë mendoj, do t'ishte mirë, ta dje me vajza, të fute në garë. Ndo është, pse i duket kaq e çuditshme që Lulzim Basha kaq absolute që do të fitoj. Kush ta? Kujdim ne demokratët, kujdim ne nervin e demokratëve, kujdim ne që nuk kanë ardhur deri këtu e deri këtu. Sepse një pjesë e konsideron një proces farcë që do kontrollohet nga si. Si do të kontrollohet? A jemi ne aty? A isha unë aty? Si mund të them unë është farsë? Le të më bindë njëri që ajo mbledhje ka qenë farsë. Le të më bindë njëri, kam qenë në mbledhje jo, po proceset të tilla kanë qenë pothuajse gjithmonë. Po fillove mbar, do vazhdosh mbar, ndryshe jo. Por po fillove me skepticizëm që në natën e parë. Atëherë ti ke nevojë të shmangësh nga procesi, sepse ti nuk ke dëshirë që procesi të funksionojë. Tash të lutem, unë i bëj thirrje vërtet kryer dje me vajzave, cilët i admiroj vërtet për gjithë këtë qendresë dhe punë titanike. Këta djem dhe vajza duhet ulen të komunikojnë, ta shohin njëri tjetrin në sy dhe të mendojnë që Partia Demokratike është shumë e madhe se ata, edhe se mandati i tyre. Megjithatë, zonja Haçka, ju thatë që media e ka interpretuar votimin tuaj pro si një votim pro Lulzim Bashës. Të më shënosh mua aty në listë dhe 17 pro Bashës votuan pro Bashës. Po. Kjo është inkorrekt. Ky është momenti dhe ata gazetarë që e kanë bërë, ata televizionet që kanë bërë duhet të mërkojnë falje. E qartë. Të lutem shumë. Ky është momenti për ta Nëse janë këshilluar, mfalni, pozicionin tuaj. Nëse janë këshilluar ta bëjnë kështu, për diversion le ta bëjnë. Po është e pandershme, ta bëjnë. Partia Demokratike parmbrëm ka hapur procesin e, po them, procesin e zgjedhjes, jo të zgjedhjes, po të rrugën e ristrukturimit të vet, sepse është askund akoma. Mbas një biles për mua, nëse do madje jam këtu për të them deri në fund këtu, se duhet të them gjërat me sinqeritet, kanë qenë mbledhje grupi, se mbledhje grupi për shkak se shumë akset tona lëvizën nga vendi. Ne ishim të detyruar të hesnim si thuaç me dy kuaj,
në mënyrë që të mbashim ekuilibrin e kësaj partie. Dhe ndonjëherë ka marrë më shumë peshë grupi parlamentar, ndonjëherë ajo, po them, kolegji kryetarëve. Domethënë janë gjëra ingranazhe që kanë ndonjëherë kanë funksionuar me vështirësi dhe pa u marrë vesh me njëri tjetrin shumë për të fiksuar. Megjithatë, unë di të them këtë gjë që në një nga mbledhjet e grupit parlamentar në fillesat e veta, më njëherë mas 6 marsit, kur ndodhi edhe ju e dini në prill dorëheqja e zotit Basha, unë i kam propozuar grupit parlamentar, janë dëshmitarët aty le ta thonë publikisht këtë gjë. I kam propozuar, a do të ishte ndoshta më mirë që ky grup parlamentar, kryesia e partisë, ka rëndësi ajo partia, ajo që sa është e vogël e madhe s'ka rëndësi, të dalë me një, po them, rezoluta, me një vendima që zoti Basha për shkak të atyre gjërave që e kemi gjykuar, që vazhdojmë ta gjykojmë. Mos ndoshta është më mirë, ne nuk mund duhet ta lejojmë të kthehet prapë dhe ju shliroheni nga ky maks. Apo jo, dhe partia hyn në proces, po do hyj sot në proces. Kjo që propozim që kam patur unë, më shqyrtur si një gjë heretizëm nga po këta njerëz që mua sot bëjnë skenare për të më quajtur mua pjesëtare të skenarit të ndikimit të Lulzim Bashës, po kjo është shumë e pandeshme. Tu aty pyes në mënyrë të drejtë për drejtë. Ju e doni ndikimin e Lulzim Bashës? E nuk e dua unë, zvendosun për këtë gjë, se do të ishte tutshme, do të ishte tutshme të them unë sot. Jo, ju personalisht si e mendoni ju personalisht Lulzim Basha, duhet që nuk e vendosni. Që të vi, meqense po mpyesni për këtë gjë, un po ju them një gjë. Lulzim Basha është produkt i Sali Berishës. Apo ja. Po, këtu jemi në rregull. Dhe meqense është produkti i Sali Berishës dhe meqense krijoi këtë çarje. Nuk po hyj histori se keni diskutuar me mirë ajo, s'është nevoja ta diskutojmë tani. Lulzim Basha duhet në rast se mendon të kthehet te Partia Demokratike, në rast se mendon të hyj këtë procesit, të hyjë në valën e këtij procesi, duhet të sqarohet, duhet të shpjegohet, të vijë në televizion dhe të thotë të gjitha të vërtetat e veta. Nuk ka asnjë qasje për të qenë fitues diku, po nuk qej ndershëm. Et vi ti thot të gjitha të vërtetë. Mirë, shpjegimi jepet në televizion që ti thuaj apo duhet të dalin në bazë tek demokratët, ja u japi aty shpjegim. Demokrata ajo është ajo ato ajo nuk diskutoj. Ata me të cilët nuk e shpjegoj kurrë në fakt. Ajo është matter of course, po më them një shpjegim publik se në salla me demokratat është matter of course. Edhe gjëra që mbon se mos thuhen publik duhet i thot, sepse premtoi ti thot, edhe si tha. Nuk i tha, për çfarë nuk i tha? Për të mbrojtur zotin Berisha, si tutorin e vet, me të drejtën e vet, askush nuk mund të gjykoj fare, por s'kam drejt ta gjykoj pse njeriu kam nevojë të ketë respekt deri në fund për tutorin e vet, është e drejtë e tij, por janë disa, është një moment, ndryshe pastaj do të marr barr, që ndoshta se ka vetëm po ka dëshirë ta mbaj. Është zgjedhje e tij, për cilën mund të jetë barr. Nuk e di. Këtë gjë nuk e di. Unë do doja, do ta këshilloj, nëse unë do të isha këshilltari i tij, do kisha thënë, zoti Basha, ti mendon ose po projekton të kthesh te Partia Demokratike? Sigurisht, pas votimit të pastër, një nga kushtet që më kanë thënë ndjemt në Elbasan, ndjemt e vajzat, ka qenë proces i pastër. Vetëm ky është kushti i panegocueshëm. Në rast se fillon e bëhet pis, si qershori 2021-shit, ne do t'ikim. Këtë e kanë thënë. Pra një rikthim me kusht të Lulzim Bashës. Rikthim me kusht. Me kusht në kuptimin që të sqarohet për jo rikthim, rikthimin se vendosur rikthimin e Lulzim. E para nuk e dinë se kanë mend, ju thoni që e ka, atëherë mund ta ketë, unë nuk e di, nuk jam unë. Nuk e thot ai në fakt se të gjithë të tjerët. Nuk kam unë atë konfidencë. Ka dalë nga hiçi gjithë këto muaj as fushat nuk bëri, nuk e pa, por tani po e bën tani fushat. Unë nuk kam aq konfidencë me të ta pyes a ka ndërmend të vi ajo. Është çështje e tij. Sepse unë gjithmonë përpiqem të jem distante përpara parlamentit që nuk kam ikur kurrë nga PD, është një ikje e përkohshme. Unë përpiqem të jem distante, të jem distante në mënyrë që t'i them gjërat e mia, sepse ju keni parasysh, nëse krijon, po unë njoftë shumë si thon, si sot vjetrit. Ju vlerësoj pikërisht për këtë. Unë jam distante sepse këto janë gjëra në cilat njeriu duhet të jam paktën unë jam përpjekur mbase nuk është shumë e këshillueshme në politikë. Ti je shumë e drejtë për drejtë edhe e sinqert, por unë nuk kam as shumë as fitoj në këtë politikë në kuptimin e asaj gjës që do të humb, që sa thënë vërtetën. Kështu që unë njoh vetëm këtë ligjësi që i kanë vënë këtë raport me demokratët, po edhe me publikun shqiptar përgjithësi. Dhe prandaj them që zoti Basha duhet të ketë këtë qasje nëse vërtetës. Në rast se do. Pra do duhet të purifikohet, se ti, si mund të quhet ky proces? Ballafaqimi, asgjë ballafaqimi. A çfarë ka ndodhur? Një katarsis thoni. Katarsis po, katarsis. Mbase ka gjëra që ne nuk i dim dhe publiku duhet i di. A nuk mendoni si mund të bësh i besueshëm? Ju e keni bërë këtë betejë të gjatë në fakt, për te po themi Berishës dhe Bashës. A nuk do duhej që PD-ja të kishte një lider që shkon për te këtyre dy figura? Le ta nxjerrë PD-ja në proces, sepse nuk e nxjerr PD-ja. Sepse nuk e ka. Nëse janë këto brenda, flitet për këto brenda, qoftë në partinë e vulës. Ato do të largoni ju në fakt. Për të zyrtarit themi ne dhe kam shpresuar dhe kam ndjekur me shumë vëmendje po dhe me shumë dashuri. Këtë shpurt të vogël
politikanësh të ri sot. Të ri, relativisht të ri, po të ri, për mua janë të ri. Nëse do të rriten, kanë pas mundësi se ka qenë terreni, i vështirë ka qenë, se ka qenë në përplasje shumë e fort, skizma ka qenë shumë e fort, kanë qenë i tronditje shumë e madhe që na ka ndodhë se do ruhesh, apo do përpiqesh të promovohesh. Kjo ka qenë një problem shumë i madh i këtyre djemve të ri dhe vajzave të re. Megjithatë, në këto kushte ka qenë e nevojshme të rriten politikisht. Gjë që nuk e kanë bërë. A kanë qenë të trisnuar nga nishat? A vetë kanë qenë të pasigurt? A ndoshta mjedisi? Janë shumë faktorë, nuk mund ta thua shumë në mënyrë të prerë. Por unë do të kisha dashur të kisha parë sot vërtet të shkëputur. Të shkëputur në mënyrë të tillë që ne thoshim po, ky është lideri. Se duhet, duket lideri, shembëllen lideri, duhet të shembëllej lideri. Nuk ka shumë mënyrë njëri përveç Berishës dhe Bashës deri tani. Po pse? Po pse këtë po them, te dua pse? Mbase nuk i kanë lënë të dy këta që të shembëllejnë. Megjithatë, ka mundësira që të shkëputesh. Ta jep mundësinë mjedisit shqiptar të shkëputesh. Ta jep parlamenti, një mundësi zonjaçka është dhe ju deputetët t'ia uvini kufirin liderëve dhe t'i thoni boll, nuk kam nevojë për kritikë. S'ka nevojë as për katarsis. Unë i kam thënë, po unë i kam thënë, humsi nuk ka nevojë pse t'i kthehet. Unë e kam thënë dhe jam bërë keq se e kam thënë. Të kam thënë në botë ku nuk mund të ndodhte kjo, në një parti politike në botë, në Europë kjo nuk mund të ndodhte. Të ngjelësh peng 32 vite, njerëz të nderuar sigurisht, por nuk mund të mbetesh peng. Por kjo ju shikoni, kjo si të themon, kjo gjë tani është e kalcifikuar. Do të jetë shumë e vështirë ta shkëpusim të ngrirje. E drejtë, po kur shikoni gjendjen zonja Açka, gjendjen në Partinë Demokratike. A ju vjen keq në një farë mënyrë që lat jetën tuaj akademike për t'ia kushtuar një politike të mbetur në stagnacion, që ka mbetur pra tek e vjetra ose tek. Pastaj është një gjë, unë kur fillova Partia Demokratike nuk ishte në shembullim, por nuk ishte kështu. Unë kam përjetuar, më them rënimin, nuk mund ta them rënimin. Kishte pritshmërinë për rotacionin atë kohë, në fakt. Unë madje ne madje pritëm të vinim në pushtet. Pushtetin na zgjedhjet na i vodhën. Ai sa na kanë vjedhur, kam përshtypjen se po. Mund të ishim ne, sepse po të shikosh diferenca është shumë e vogël. Pra, mund të arrij ajo diferencë, ndoshta edhe pak kujdes nga ana jonë. Nuk e di, ndoshta kanë qenë, nuk e shpjegoj dot. Ka pas nevojë për një analizë më të gjatë se ku e qyshe e tek. Por për t'ju rikthyer pyetjes. Prapun nuk pra jo, a jeni penduar në mënyrë që keni nuk kanë penduar sepse shiko, edhe si shkrimtare jashtë, ja kam thënë edhe diku tjetër, po e them prapë se nuk është keq të përsërisësh gjën, që i kam parë gjërat më me sy kritik, që pse kjo gjë nuk ndryshon, si që është tek, ndoshta dhe me një lloj nervoze. Dhe kur i nga jashtë, ti sigurisht ti je komode sepse ti nuk e di se çfarë ndodh me ata që janë brenda dhe në çfarë, sepse politika është një, po them, një art kolektiv, një art në ansambl. Ndryshe unë jam shkrimtare, kam ekranin tim, kam letrën time, jam zot, bëj kur të dua unë. Problemi është se kurse arti në PD-s po bëhet ai shumë në kolektiv. Po, kurse ansambli, politika është ansambl dhe duhet bashkëpunosh me tjetrin. Çfarë po themi ne? Ne s'po bashkëpunojmë. Nuk duam të bashkëpunojmë. Edhe në një mbrojmë 20 vet, që deri kemi një vit e gjysë, që vetëm se nuk flenin bashkë në kuptimin që rrinin bashkë, përjetonin bashkë, përjetonin gjitha dhimbjet bashkë, çfarë ishin këto të partisë, gjitha ato çfarë ndodhin, edhe në larëshit më të vogla çfarë ndodhin në Partinë Demokratike, i përjetonin gjithë bashkë, dhe vetëm për një, për çfarë? Që jam unë dhe si ti ose është ai ose ky? A nuk ishin bashkë deri ti ajo? Po ju jeni produktet njëri tjetrit, sepse keni qenë të kavardhisur në të njëjtin vaj bashkë. Tani ka mundësi që këto njerëz të ulen dhe të bëjnë një gjë që është për të tyre. Pa drejtë që e morin deputet Lukun 25-ën. Drejtë që e morin deputet Lukun. Unë po e them publikisht, nëse duhet unë ta lësoj mandatin që Partia Demokratike bëhet, pa, iki unë. Vetëm të bëhet në kuptimin për ata njerëz me të cilët neve kemi bërë betejat. Ata njerëz janë të dëshpëruar. Dhe ata njerëz që janë gjendë te dera janë edhe njerëz të dëshpëruar që përveç asaj që ka ndodhur, që është një gjë e papranueshme, e papranueshme. Jo, ata dhe është dëshpëruar, nuk janë se. Kanë më në terezi punët se sa demokratët e thjesht. Janë të dëshpëruar. Demokratët e zakonshëm janë më të dëshpëruar. Ata janë në rregull, janë me biznese. Nëse janë me biznese, atëherë ka polici ky shtet, ka prokurori. Por e kam fjalën më të dëshpëruar janë demokratët, ata që kanë ardhur në protestat e PD-s, në ato protestat që ka thirrur Lulin, protestat që thrasin të tjerët. Ata janë më të dëshpëruar nga ana e anës, janë përballur edhe me dyert e policisë edhe të gjykatave. Nëse gjithsesi, politika i premton rrëzimin e Ramës, por Ramës po bie. Gjithsesi në këto kushte, e mira do që njerëzit të ulin pak gjakrat, tonet, edhe të mirë kuptohen.
sepse nuk kemi ndryshe pastaj. E shihni ju të mundur zonja Açka këtë uljen e toneve dhe këtë? Jo, në shoh të mundshme që po bashkimin po e kuptoj, ka paqen retorike dhe e shpesht. Shiko, bashkimi është një mund të ndodhi edhe përgjysmore. Ju shpjegova si mund të ndodhi. Po të duan. Po të duan, po duhet njerëz të rriqen. Shtjasha të rriqen këto. Kam vështirësi se është paksa shqiptare kjo gjë që kështu siç them unë. Paksa shqiptare, sepse me sa e kam vënë re unë në botë vjen një moment për gabimin që bën, edhe për një gjë që mund duket fare që sharake në sytë ton ballkanik, në sytë ton shqiptar, siç është e mundur, la dorëheqin. I hapen dorëheqin njerëzit. Ikin. Se është përgjithësi e madhe politike. Ikin seriozisht. Ikin seriozisht, pra ikin seriozisht prandaj. Kështu që kjo gjë, përdesa ky lloj profili politikani nuk ka ardhur akoma në trojet tona. A kupton? Shiko Partinë Socialiste. Është një tmerr, pavarësisht koperturës. Dhe në fakt kur të bjerë do të bjerë. Kur të bjerë do të bjerë me fatalitet. Është luksimat të flasim për opozitën në një kohë kur qeverisë ndodhin skandale. Megjithatë, këtu është ja keni bërë ju Ramës shumë të thjeshtë. Është e vërtetë. Është shumë e vërtetë kjo që thoni ju. Por ja, jemi në këtë ngërç, jemi në këtë spirale të pa nuk po gjejmë dritë se problemi është spiralia është, dihet diku duhet dalë. Duhet edhe një për një propozim që në fakt e ka hedhur dhe këtu e kam patur zonjën Tabaku në një intervistë. Për propozimin për të shkuar partia me një drejtim me një grup kolegjal, pra, ku të ishin përfshira të gjitha rrymat, po themi. Deri në zgjedhje, e kuptoj, të hynte partia në një proces. E kam biseduar edhe me zonjën Tabaku këtë gjë. Jeni për këtë variant? E kam biseduar edhe me zonjën Tabaku, po kur e mendoj që neve me grup kolegjal kemi qenë? Ne, të vullës. Jo, sepse ka qenë pjesa tjetër, po doja tjetër. Po përfshihet, po është ky kushti tjetër që nuk është i negociueshëm për zotin Berisha. Ikja zotit Berisha. Nuk është i negociueshëm. Ky është problemi, sepse nuk mund të bësh dot Partinë Demokratike nëse zoti Berisha është aty. Se si do të vinë këta njerëz? Ne, të vullës, po quaj ne të vullës, inferior. Do të ulemi ne të barabart, jo, se nuk kemi qenë të barabart në sytë tyre. Se nuk duhet të fut vetëm zoti Berisha në sytë tyre. Ne për ata kemi qenë të marginalizuar. Ju e dini shumë mirë retorikën. E shitur, Patrici Ramës, Lëvozhk. Ku? Pse? Më thuaj, gjithsesi unë jam e shitur të Rama, por them unë, po them grupi. I dil me fakte, nuk mund bëjmë kështu, sepse sidoqoftë i kam unë tre simpatizant. Unë i kam tre simpatizant. Dhe kur dëgjojnë që ti më thua, i thot mua Lëvozhk edhe kështu. Çfarë mendon ai? Ai nuk i afrohet më te Partia Demokratike. Kjo betejë e vogël. Betejë e vogël. Nuk është për këto betejë Partia Demokratike. Partia Demokratike po e han betejat e vogla. Ky ai duhet ngrihemi. Në vend që të luante për betejën e madhe. Duhet të ngrihemi nga kjo gjë. Zonja Açka, ju tha për zotin Berisha që do duhet të tërhiqet dhe të qëndronte një senator në Partinë Demokratike. Në të vërtetë, kush është problemi real që ju keni me zotin Berisha? Të qëndrurit e tij non grata apo fakti që është i vjetër në politikë tash? Jo, nuk ofron. Unë ju më keni nuk e di, më keni ndjek ajo? Nuk e kam përdorur asnjëherë non grata me zotin Berisha sepse shikoj një çështje personale të tij. Dhe nuk më pëlqen të hyj në gjërat personale. Pavarësisht se kjo personalia e mori në luzmën e vetë, e mori gjithë partinë, gjë që ishte pa drejtë, por është një gjë personale dhe unë kurrë nuk jam marrë me këtë gjë me zotin Berisha, për atë respekt 30 vjeçar që kam patur në raport me të. Unë jam e bindur që zoti Berisha nuk e çon Partinë Demokratike në fitore. Dhe duke qenë me këtë konsciencë, me këtë bindje që kam unë, nuk mund të fry këtij mangësi zjarri ose nuk mund të shkoj në këtë qasje. Nuk e çon në fitore për shkak se është e vjetra pra. Jo, është e konsumuar si politik. Është një politik e konsumuar dhe të cilën gria aty ku ne mund kemi votat tona të forta të fitores, nuk afrohet. Dhe këtë e kam të vërtetuar sepse kam perceptimin e një fluture jashtë parlamentit, jashtë politikës. A do ta votonte flutura jashtë politikës edhe tani Sali Berisha një jo. Vetëm një më të ri, o dikë më të ri, do ta votojë të thosha. Kush është ardhmja, zonja Açka e Partisë Demokratike? E ardhmja unë kam, nuk e di, Erla, nëse e ke parë, unë kam patur një platformë që e kam quajtur platforma Kurcio, që është botuar muaj të shkuar në kohën që kanë qenë këto tronditjet e para të Partisë Demokratike. Sigurisht mund të jetë utopike, e besoj që mund të jetë utopike, por dhe utopika e ka një bazë reale drejt që e more nëse është dëshira e mirë për t'i bërë, për t'i konkretizuar gjërat. Nëse ndodhin këto që po e themi të kufite hipotetikës tani, atëherë është shumë e thjeshtë që të hapet partia. Partia Demokratike ka nevojë mbi gjitha të hapet. Jemi shumë të mbyllur. Duhet të hapet diaspora, intelektualet, por kjo është një çik, duket sikur Partia Demokratike ka frikë nga hapja. Ka frikë se unë shoh veten time. Nuk është se, shiko, unë jam edhe njëri i fortë.
edhe mund të duroj. Po ka njerëz që janë më të brisht në kuptimin në raport me politikën, jo të brisht se të brisht është zanati im që të jem e brisht, po ka njerëz që ka nevojë për i far sigurie. Aja jep të siguri mjedisi i Partisë Demokratike? A i trajton si mishë të huaj? Kam përshtypjen se i trajton si mishë të huaj. Po e trajtove ti njeriu që e thret nga jashtë për të dhënë kontributin e Partisë Demokratike? Se thua i kujton ti ti s'ke qenë në struktura, ti s'ke bërë këte, më thonë mua. Po kam 30 vjetë që flasë. 30 vjetë që flasë për demokraci. Çfarë kërkon më shumë për meje? Që të kem qenë që të shkoj në vëshpia e të bëj punë, ku diun se çfarë punë mund të bëj, ç'përndaj trakte? Çfarë duhet të bëj unë? Un kam të folurën publike, dhe më të secili ka pozicionin e ti dhe duhet na të ta gjej veten dhe ta mbaj forte e të kontribuoj aty ku është tek ajo pjesë që është. Un mendoj që Partia Demokratike me pak vullnet të mirë, këta dje me këta vajza, të harrojnë çfarë ka ndodhur, të amnistojnë gjithçka, ka nevojë për një purifikim shpirtëror, për një purifikim moral. Ti harrojmë gjitha, e të mlidhen, e të hapin partinë, të ftojnë diasporën, të ftojnë njerëz të mençur që i ka kjo Shqipëri, ku i ka të ftojnë dhe të bëjnë një trup të tillë dhe të fitojë më i miri. I ftoni Zonjaçka, po, këtë e kam dhe përshtypjen time personale këtu. I ftoni Zonjaçka, të gjithë flasin për hapje partie, po kur njerëzit jashtë dhe mendojnë si për veten këtë. Kur njerëzit jashtë shohin që partitë të dyja pjesët janë po të njëjtët, ikin dhe rikthehen po të njëjtët, në struktura zgjidhen po të njëjtët dhe nuk ka hapësirë, asu nuk do e shifja mundësinë për të për të shkuar. Unë shpjegova se çfarë duhet të ndodhë. S'kam ç'të them më shumë. Dhe shqiptarët dhe demokratët në fakt e kam thënë dhe kur ka qenë nevojë sot. Edi Rama mirërisht fatkeqësisht për ju edhe për demokratët i fitoi dhe një palë zgjedhje të tjera dhe PD-ja. Dhe kam frikë se do të fitojë në rast se këta deri në shtator nuk vinë në binar, deri në shtator. Ky është afati shtatori do të jetë që themon po, do të jetë vonë, sepse nuk e ka kohë për zgjedhje të ardhshme. Ka nevojë kohë, do kohë procesi. Kur, nëse në shtator Partia Demokratike nuk është në binar, ne i rrezikojmë mirërisht, i rrezikojmë 25. Apo shkon PD me këmbët e veta drejt një humbje tjetër, drejt në këtë gratë që ka rënë? E thash në këtë gratë që ka rënë, në rast se deri në shtator këto koka të nxeta, që nuk mjafton skizma njëra skizmë, vazhdojnë të krijojnë një skizëm tjetër. E kush e di se çfarë na pret? Okay, pse? Nuk e di, arsye nuk e di, është në subkonsciencën, në konsciencën e secilit. Në qasje ndaj Partisë Demokratike, po për mua në rase deri në shtator, ne nuk jemi, po them, bashk, edhe si kur t'jemi dy coba, po t'jemi bashk në kuptimin që t'jemi nesër një forcë, një e njëta forcë, qof me dy gjysma, qof me një tre qarek e një qarek, s'ka rëndësi fare, por që mendoj një loj, janë engranazhe që shkojnë në të njëjtin drejtim, ne rrezikojmë 25. Fatalisht, sepse nuk japim besueshmëri shqiptarve. Shikoni, po ti shikosh shifrat, ka shanse. Ka, por problemi është si do i zgjojmë ato njerëz na vit na afrohen. Qofse do të përpiqemi 3 muajt e fundit e kemi të humbur, pra ne do të fillojmë në shtator. Le ta marrojnë dhe plazhin kush ka për ta marrë plazhin e të kthehet me mend në shtator. Fakt mirë do ishte se mos bënim plazh fare, ç'është vërtet. Megjithëse kanë merak plazhet edhe. S'duhet ta kem të luks, kanë pushuar shumë kurrë, se un pushim e kam edhe kur punoj në fakt. Po flas në përgjithësi. Zonjaçka, ju falenderoj. Në kuptimin kalendarik të plazhit që zhvilluam bashkë. Faleminderit edhe ti. Shumë faleminderit. Faleminderit. Isha në këtë intervistë pra me zonjën Fluturaçka, deputete e Partisë Demokratike. Bashk do të takohemi tani të hënën në orën 21 si gjithmonë. Natën e mirë.